kjo situatë me këtë nivel borxhi publik, me këtë krizë përse përket dhe që pritë shoqërohet me një rritje të inflacionit, me një rritje të çmimeve sigurisht e kështu me radhë. Çfarë efekti ka te një ekonomi si Shqipëria? Ka efekte se sa më shumë që të rritet borxhi publik dhe sa më shumë që të rritet interesat e borxhit publik, kaq më shumë jashlloje del politika, del jashlloje në thonjza politika fiskale, që bëhet gjithmonë më e vështirë që shteti të ndërhyjë në ekonomi me politika rishpërndarje të ardhura. Shteti do duhet që në të ardhme për të financuar këtë borxh publik mund të çojë deri në rritjen e taksave, nëse do marrim në konsideratë faktorë të tjerë që çojnë përveç kostove të borxhit, ne kemi kostot e kontratave PPP apo kontratave koncesionare në të tilla kushte. Ndikon në thonjza kjo rritje e borxhit publik, ndikon në rritjen e kostove të borxhit dhe në heqjen e një pjese të burimeve që vijnë nga të ardhurat, le të themi fiskale, drejt orientimit të financimit të borxhit dhe duke lënë shumë sektor të ekonomisë pa mbështetje. Është fakt tashmë nëse ne do shikojmë raportet e ndryshme të publikuara së fundi që Shqipëria vazhdon që të konsiderohet vendi me nivelin më të lartë të varfërisë ekstreme, jo vetëm në nivel europian. Jo sipas kryeministit Rama. Jo, dakor, por shifrat nuk gënjejnë, domethënë ekonomia është e vërtetë që përdoret ndonjëherë për të interpretuar të dhëna dhe varet nga mënyra e interpretimit, por ky është fakt, domethënë raporti Bankës Botërore përcakton qartë këtë që shqiptarët që jetojnë me më pak se sa 5 dollar në ditë janë 29%, kështu që renditemi të fundit, le të themi, në rajon. Ja, në nivel shqiptarës, po përmendet buka e gojës, buka e gojës, si të rëmë bërgja ditëve të fundit. Kryeministri nuk ka profesion ekonominë, sa di unde, kam përshtypjen që nuk duhet të, le të themi, të ketë informacion më shumë se sa studimet e Bankës Botërore për sa i përket nivelit të varfërisë. Kam përshtypjen që në këtë rast gabon kryeministri, në qoftë se deklaron një gjë të tillë.